E dim gjithë se çka ka përpasu lista serbe, përveç se instrumenti i politikës së Beogradit që nuk është lodh shumë për hallin e qytetarëve serb në Kosovë, ka qenë një farë konglomerati i organizatave kriminale ashtu, që kanë ushtru trysni për mos me u zhvillu demokracia në mesin e serbëve të Kosovës. Edhe kanë kundërshtu çdo ligj të Kosovës dhe vendosjen e ligjshmërisë. Unë e kam përshtypjen që shpesh se e metaforë, nuk e sheh malin të e këshyrë drunin që i ki afër. Nuk është një... Nuk është një organizatë terroriste? Ai nuk mund tjetë vendim i qeverisë, i kujtë? As i kuvendit, do tjetë i gjykatave. I gjykatave? Po. Sa kanë ndryshu, zoti Vokritash, lista serbe? Se po në... Po kreni përshtypjen se kur jonë heka ty do kriminel që kanë qenë, edhe ta është lista serbe të ko spastru, pastru, edhe për nga vi ka një list tjetër serbën zgjede, që ka ndryshu lista serbë? Jo, nuk vëna që i ka ndryshu lista serbë. Që ka ndryshu? Jo, mu përmë interesuan, cila është perspektiva e qeverisë, që ka ndryshuan në veri, po që së organizuan zgjede, fiton lista serbë? A mundi me 2-3 fjallë në asëqaru? Po këthejmë prap të e që e thash, nëse jemi krejt bindun që gjithmonë do të fitoj lista serbë, jo, nëse, po supozojmë, në thashë dhe në fillim, është supozimi jemi, qka nëse fiton prap lista serbe? Se ndikimi Beogradit nuk o hek në veri. Nga përvoja jam atje, edhe këtë përvoj e kanë shumë atë madhe edhe këtu kolegë zotrin që jemi në këtë pjesë panelit. Lista serbe nuk e ka më autoritetin që e ka pas ma herët. Qytetarë që kanë votu listën serbe, besoj që edhe ju e dini, nuk e kanë bo gjithmonë mbi bazën e vullnetit të lirë, ma dhe kisha me thonë shumit se në rasteve e kanë bo në trysni qoftë financiare, qoftë edhe fizike. Trysnin financiare kanë ende? Edhe fizike. Ende kanë trysnin financiare? Po, mirë po e kanë edhe një shpresë. Shumit ka po, mirë po e kanë edhe një shpresë. Edhe ajo shpresë do të ushqehet për aqë sa ne tregojmë seriozitet, si qeveri e si shtet, që nuk do t'i braktisim e t'i lom në dorën e listës serbe edhe njëherë. S'kisha shëbraktis nëse fiton gjithë ata kanë me qeverisë? Pyetja juve e konkrete, qka nëse fiton listës serbe? Po thëmë, për kundër bindjes time, tash që nuk do fitoj listës serbe, pa hajde të marim pra në qatë rast. Nuk është një sikur me fitu me 90% që shka ndullë, sikur me fitu me 50.05%. është në interesin e shtetit tonë, që edhe brenda etni serbe, të zhvillo demokracia, të mësohën, mos t'i vrasin lider të vetë politik, të mësohën të kenë ma shumë parti, ma shumë opcione politike, edhe të respektojnë ligjit e Kosovës. Pra kjo e deklarimit të qytetarve nëse janë përshkarkim të kryetarve. Unë njëmë goqa e sigur që spok nuk do të ndohë në gjitha komunat me fitu lista serbe. Por, që ka në hynë punë më ndi kjo? Pra, ishte në nënpytje ju aja. Që ka ndryshon? Në shtë me jep, dorheqe me njerë, masi që jënë zgjellë, kanë dhëmë betimin kryetartë.